Nuk njojmë ku fiesh të videoprojekti fundi që ka siel këngtari mirënjohur Graneti Smajle. A i për herë të parë në emisionin Zoom ka pranuar të flasë jo vetëm për karierën profesionale, por edhe për jetën private, cili ka qenë ndoshta bakshishi më i madh që e ka marrë në mbrëmje të ndryshme muzikore. Si është qenurit së nën menaxhimin e Blackfish apo Gens Prelbukaj. A i po ashtu nga ka treguar edhe statusin e ti aktual. Këto dhe detaje të tjera, Graniti do të sfidohet me pytjet pikante të nëzom. Ja dedikoj Gjilanit një këngë me tekst prekës që bëri për vete të gjithë. Është ky Graniti Smajli, cili ishte i ftuar në emisionin Zoom, e foli më shumë rreth këtij projekte. Ka qenë një ide me ca familjarë, jemi kon të diskutu për projektet që jënë bo për Gjilan edhe për kulturën e Gjilanit për gjithësi. Edhe kemi thonë që s'ka pas diçka tillë, një këngë tillë për Gjilanin. Kështu që aty më lindi ideja dhe kom vazhdu në studio dhe po ja jap si lajm edhe Gencit, me cilin shumicën e projekteve nismi bashkë, edhe po ja jap si lajm që kështu po du, e kom pas në mendje ashtu me bu diçka për Gjilan, po ma më fundi ardhë kua, dhe po ja japë si ide edhe fillum aty. Faktikisht dëllëm për me bu krejt diçka tjetër, po kur ja dhash atë ide, na ardhë diçka ashtu spontanisht edhe dul konga. Gens Prelbukaj e shkroj tekstin e Nuk njohim kufi, teksa videoprojekti u mirëprit nga publiko. Këngëtari thekson që mesazhi ka qenë interesante, madje ka prekur emocionalisht edhe disa nga familjarët e ti. Para se me dalë konga, ashtu, kur ja kum të regu edhe familjarëve, është për cilë me lëtë, kur e kanë dëgju kongën, po edhe pas i ka dalë konga. Ko marra si komente që nuk i ku marrë asë njëherë më parë, edhe jëmë shumë krenarë që ku marrit me depërtu aq thellë në zemrën e dikujt, sidomos që është këtë rast për qytetin e Gjilanit edhe për herojt e Gjilanit. Ai është pjesë e Blackfish dhe pohon faktin që të qenurit në një label apo të punosh me njerëz profesionist të lehtësohet çdo gjë. Me punu krahas njerëzve profesional, siç është Genci, për mua është shumë një privilegj i madh, dhe prej fillimit karrierës e kum pas shumë ma letë me u kap në rrugën që duhet. Për deri sa nëse isha kun vetë, e kisha pas shumë ma problem, edhe për çdo artist të ri është shumë ma problem, se normal është mirë me mësu prej gabime, po është mirë edhe me të udhëzu dikush që mos me pësu të gabimi. Të flasim tani edhe për rrugtimin e këtij këngëtari në muzikë. A ka konkurenci pas Granitit, apo a vlerësohet të qenurit artist në Kosovë? O ta shkos, o kur s'ka pos, faktikisht. Po ka shumë prurje të reja, ka prej atyne që e meritojnë me konë në tregë dhe punojnë jashtë zakonisht mirë, dhe ka prej atyne që e bojnë punën mas mirë ti. Po ka dhe prej atyre që fatkecisht, ka prej atyre shumë që nuk ja vlenë, po vjeke që për thëmë, po nuk ja vlenë me tentuë. Po edhe fatkecisht... Sa mundon që tentojnë? Po tentojnë se... Mendoj që ja kanë qitë një zonë muzikës që edhe gjithë i dyti ko qef me këndu edhe i ka dalë një zonë muzikës se di. Mendoj që ka ma shumë merë vëmendje edhe krejt të sene. Normal, me muzikën vjen edhe vëmendja, po jo nëse zdin me bu. Graniti është nga ta këngëtare që ka sfiduar vete në zhanre të ndryshme, qoftë në balada, këngë ritmike, po ashtu dhe në popullore. Për këtë të fundit, na ka befasuar pak duke e ditë që edhe në mosh, Graniti është akoma i ri. Kjo puna e talentit të rjedhë prej aty ku e rritë, edhe menoj edhe nëse je i ri, frymëzohesh
nëse ki nonën këngëtare, në këtë rast që i përmende, ose babën cilin dhe që e ki, edhe bën muzikë popullore, ti ki më rrit në atë frymë. Veç mundet ka raste që bojnë edhe gjarën e tjera, po kur rritesh në atë frymë e ki, ato nuk mundesh me ju shmangë. Si rinë mosh në shpinë temë, gjithmonë u dëgju muzikë popullore, qytetare, edhe gjithmonë e kom pas qysheceka, ato e kom pas gjithmonë gjithë kohës e kom pas afër vetit, edhe u dëgju edhe u këndu njëkohësisht. Atë njohim si këngëtar duetës që kanë arritur të marrin miliona klikime në YouTube, por nëse ja kërkojmë ati një titull këngë që identifikohet me të, kjo është përgjigjja e ti. Një ndër këngë që njerëz kur i pës, a e ke dëgju këto, është O Moj Vajzë e Re, është edhe konga që është bu, ka qenë konga imja njëherë, është konga Ndarja, është e refrenit Të kam dashtë dhe të du, që ka përpunu pasaj Genci. Edhe këto dy konga janë ato që nuk më ka rastis me thonë dikush si këm dëgju dhe i tash. Për gjithë shka folëm deri tash, përveç jetës private. A është Graniti në një lidhje dashuria? Jo. Mendoj që edhe lidhja i ka ato specifikat e veta. Për momentin jo mi fokusu më punë shumë. E kom diskutu këtë punën sa është ma mirë me pas partnerin këngëtare apo me pas normal. Njeri me nëj profesion tjetër. Na shta ma mirë kishme qenë këngëtare, po si dijet jetës. Nuk po e ngacmojmë me pyetjen se sa e ka një dasma, por u mundua mi asil dyqysh për okolla. Pa fare, vim. Pa problem. A, u gri. Pa fare, pa fare.